Kanë rrugëtuar nga Italia, atje ku janë vendosur prej vitesh për të jetuar e ndërtuar një komunitet shqiptar, i larguar nga trojet e veta për shkak të luftës e që sot kthehen në tokën mëm. 60 vjeçar Bëresh i dha një ditë feste Shkodrës, ku me kostumet dhe këngët e tyre tradicionale përshkuan akset kryesore të kryeqendrës së veriut. Të ardhur nga Kalabria, ato zgjodhën një datë të shënuar për historinë e vendit, pikërisht për kujtimin e 550 vjetorit të vallës së fitores, që është betejë e fundit e fituar nga Gjergj Kastrioti Skënderbeu. Apeli tyre është që kjo ngjarje të kthehet në një tradit dhe festa të përfshijë të gjithë vendin, duke apeluar që mbështetja të mos mungojë edhe nga qeveria. Është një gjë e bukur sepse bashkohen dy grupe të largëta, por që janë të lidhura nga gjaku. Nevojitet forcojmë këtë vllazëri që gjejmë mes nesh. Ka patur iniciativa të ndryshme nga komunat në Itali e Shqipëri me organizime të tilla, por këtë herë mendojmë të nisim një traditë që duhet të përsëritet çdo vit e të përfshijë sa më shumë qytete në përkujtimin e kësaj date. Shpresojmë të na bashkohet edhe qeveria me mbështetjen e saj, sepse është e rëndësishme të kujtojmë arsyeën pse jemi këtu. 550 vjetori fitores së fundit të Gjergj Kastrioti Skënderbeut, ai duhet kujtuar gjithmonë, sepse nuk ka bërë vetëm historinë e Shqipërisë, por të mbarë Europës. Kanë ruajtur gjuhën dhe traditat, duke dëshmuar se në venat e tyre, gjaku shqiptar vjen të rrjedhë pastër, edhe pse për shekuj janë shpërngulur nga ky vend. Gjergj Kastrioti Skënderbeu është një ide, ide e bashkimit të shqiptarëve në një komë, në një shtetë, me një gjurë të betuar në një flamur që Shqipëria të mos shembet kur. Dhe pikërisht mbështetja dhe suportimi të parapri arbreshve, ky është gjaku i shprishur i cili do si do një ditë duhet të kthehet dallëndyshje në folen e vetë. Dhe ky shtegëtim shpërndërim metafizik dhe shpirtëror për mua është platforma e madhe e Gjergj Kastriotit, i cili i theu kodet e mbretërve të mëparshëm dhe mori Andronikën, pra Doniken, mori të bijen e Arianitësve për të bashku jugun me veriun, dhe kjo është një platformë e mirë fillt dhe një mesazh i qartë por si e madhe për pushtetarë shqiptar. Ndjer një thirrje të gjakut, të të parëve të mi, që ta kujtojmë këtë datë historike, ashtu si vëllezërit tanë Arbëresh edhe qytetet tona ta festojnë. Vizitën në Shkodër e mbyllën në kalan historike Rozafa, aty ku ndezën pishtarin e dritës së Tlirisë, duke përcjell mesazhin rikthimi bijve të Shqipes në folen e shqiponjave. Do të vijojë.